Ulja e temperaturave ka bërë që shumë shkolla të kryeqytetit të përballen me nevoja të shtuara për ngrohje. Kryebashkia Kuvelia i tha se bashkia është e gatshme të plotësojë çdo kërkesë që vjen nga stafet e shkollave. Inkurajimi im për sot është administratorët e shkollave ta njoftojnë bashkinë mundësisht një natë përpara nëse kanë nevoja të nesërmen për karburant, pelet apo çfarë dolli nevojë tjetër me kaldarë. Velia ishte i pranishëm në inaugurimin e të parës qendër sociale për strehimin e njerëzve në nevojë. Ktu në Shkoz, në stacionin e fundit të autobusit, ngjitur me banesa sociale, kemi hapur këtë kapanon, i cili ka hapësira të mjaftueshme për të bërë dush, për të ngrënë, për të ushqyer, për të veshur. Do unë besoj që kjo qendër jo vetëm zgjidh nevojat fizike, por ka edhe sociolog, ka edhe psikolog, ka edhe mjek, edhe infermier, të cilët në mos të zgjidhin vet mund t'i adresojnë spitali më të afërt. Paralelisht, bashkia po punon edhe për mbajtjen hapur të rrugëve në zonat rurale, duke hedhur kripë dhe skorje.